Në periudhën që nga shpallja deri në mbajtjen e zgjedhjeve presidenciale dhe për kryetar të disa komunave nuk guxon që të fillojë çfarëdo ndërtimi ndonjë objekti me para buxhetore dhe publike. Nuk mundet që të paguhen rroga, ndihmë sociale ose pagesa tjera që nuk janë në pagesat e rregullta mujore dhe nuk mundet që të fillohet asnjë procedurë për punësim të personave tjerë ose procedurë për ndalim të marrëdhënies së punës në institucionet shtetërore dhe publike, informojnë nga Komisioni për Parandalim të Korrupsionit. Komisioni për Parandalim të Korrupsionit do të ndjek tërë procesin zgjedhor dhe në rastet e bazës së dyshimit. Së shkelur ligji, do të ndërmar masa për konstatimin e dyshimeve të tilla. Do t'i njoftoj organet kompetente dhe do të kërkojnë ndryshim të aktiviteteve në korniza të kompetencave të tyre, thonë nga Komisioni për Antikorrupsion. Prej atje theksojnë se në periudhën e theksuar nuk mundet që të fillohet me ndërtim të objekteve, rrugëve, ujësillësit, kanalizimit, shkollave, çerdheve dhe objekteve tjera, dhe nuk mundet që të mbahet ngjarje publike me rastin e ndërtimit ose lëshimin në përdorim të objekteve me mjete nga buxheti ose fondet publike, ose mjete të ndërmarrjeve publike, ose personave tjerë juridik që disponojnë me kapital shtetëror. Plotësisht është ndaluar që të shfrytëzohen zyrat, pajisjet e zyrave dhe veturat zyrtare, që janë në pronësi të institucioneve shtetërore për nevojat e fushatës zgjedhore, përveç personave që kanë dispozita të veçanta për mbrojtje të personalitetit, ndërkaq që veçmas është ndaluar kryerja e trysnisë dhe friksit të votuesve.